mundeni me na prezentu veten dhe me na tregu diçka prej kujtimeve tuaja të hershme të fëmijës, domethënë na tregu familjen në të cilën jeni rrit, vendin ku jeni rrit edhe kontekstin pa. Çfarë mbani mend prej fëmijës? Po, është interesant, unë kam lindur në fshat, kam lindur para 66 vjetë, dhe është interesant, ndoshta gjendja psiqike nënës sime në shtazaninë time, ka qenë ajo që ka përcaktuar edhe fatin tim në jetë, edhe për cjella ajo shumë interesante është, sepse baba im ka qenë ushtar në atë kohë, ka ardhur pushim, ka shku, mandej gjithë shtazaninë nana ka pas pa bashkëshortin, pa burrin, edhe natyrisht një lidhje emocionale ka pas me frytin e vet. Edhe pas 7 muajve që kam lindur ka ardhur babai, domethënë. Është një periudhë shumë interesante edhe si duket ajo ka përcjell në jetë, gjithmonë diçka në pritje, gjithmonë diçka si të them të ndërrosh ose hajde bëhet më mirë. Edhe si 4 vjeç kem marrë dhimbje shpërngul nga fshati si both si llapit në Prishtinë, domethënë nga viti 1956 unë jam qytetar i Prishtinës. E mbaj mend Prishtinën shumë interesante në atë kohë, një qytet qytetërisht paka shumë furimë orientale, flitej ato këtu flitej edhe turqisht edhe serbisht, shqipja ishte pak gjuhë e fshatarëve, por unë kam pas fatin e mirë që kam jetuar në një lagje tepër intelektuale që kishin ardhur nga Gjakova, dhe faktikisht përplasja e kulturës nga fshati me kulturën që sillnin gjakovarët për mua ka qenë tepër udhërrëfyese dhe kam pas çka është zhvillimi, çka është niveli intelektual, gjuha e përsosur, jeta familjare, pasuria e madhe në kuptimin e plotnisë së ndërtimit të kulturës kuzhinës, të kulturës sjelljes. Dhe para mendoni një fëmijë i fshatit që vjen në një rreth të tillë dhe menjëherë krijon një botë kujtim të krejt tjetër. Fati im që ka qenë afër edhe një bibliotekë, babai im e lexonte librin, çonte ta blej gazetën shqipe dhe serbokratisht. Mos harrojmë, ka qenë koha e aksionit të armëve, babai përdorte një strategji shumë interesante krahas rilindjes përditshme, se rinia përditshme nga viti 1958 ka filluar. Edhe unë që pa shkuar në shkollë kam ditë shkrim e lexim, edhe shqipen, por edhe çirilicën e serbokratishtën me gazetën e përditshme Atëhere në Borba. Edhe këtu ka filluar edhe interesimi im të qasën bibliotekës qytetit që ka qenë Atëhere në Vllaznimi popull, që sot është Ibn Sulemani, edhe lexoja libra, e plotësoja atë që mungante. Dhe si duket libri ka qenë udhërrëfyes për jetën time, ma ka plotësuar shumë hapësirën, atë vakumin që njeriu s'di ç'bëj me kohën, sidomos kur je një fëmijë i qytetit, sillesh rrugëve, fillon të ndrrej qyteti, lagjet e shumta rënoheshin, ndërtoheshin të reja, e fjala ku është përmendorja sot e Vllaznim Bashkimit, unë e mbaj mend të gjithë hapësirën aty me lokale, mbaj mend edhe librarin që ka qenë në atë zonë. Edhe rënohet qyteti i vjetër, rënoheshin zanatet të ndryshme, edhe unë çudi si fëmijë, më dhimbseshin disa shitore që shkoja me babain për shembull për të marrë kostume, ose për të bler kpuzë ose diçka tjetër. Edhe ato të nesme nuk i gjeja se rënoheshin. Edhe ato ngadal i fusja në kujtesë. Kujtesa është fati im që kam pas edhe gjyshin nga nana edhe gjyshin nga baba, që atë përvojën e tyre ma bartnin me rrëfime, me pralla, me përjetimet ndryshme. Mos harrojmë, ose dua ta theksoj, që gjyshi im nga baba ka qenë në kohën kur është majt kongresi i manastirit, ka qenë ushtar në manastir. Tash para mendoni përjetimet ose rrëfimet e gjyshit tim, i cili ka qenë në vitin 1908-1912 në manastir, kohën e vlimeve të mëdha, kulturore, politike, të flakës të Ballkanit, luftës parë ballkanike, sepse ka qenë ushtar i perandorisë osmane, edhe rrëfimet e tij kanë qenë për mua shumë, domethënë se në orientimin tim nga kultura, nga tradita, nga letërsia, nga leximi, nga plotësimi apo pasurimi i botës shpirtërore. Dhe në anën tjetër, gjyshi nga nana, i cili ka kryer shkollën më të lartë në atë kohë në Shkup me Trezin,
nuk tregonte që është i arsimuar, sepse ka qenë koha shumë e vështirë aksion të armëve, periudha Ranković dhe gjitha, por lexonte shumë. Dhe unë habitash se si ai njeri është në gjendje 24 orë vetëm me libër përpara. Ndoshta ata kanë qenë libër fetar, bie fjala, sepse ajo madreseja janë librat e një religion, domethënë. Mirë, po për mua si fëmijë ka qenë shumë magjike, ç'është ajo magji që tërheq atë, që vazhdimisht jetë mbi librin. Dhe kisha përshtypjen që pa afruar gishtin, faqja e librit të tij, domethënë rrotullohej edhe për mua ishte shumë magjike kjo, dhe si duket ndoshta ishte rrëdhësyes që unë të orientohem në leximin e librit dhe natyrisht me librin kam arrit të gjitha përvojat të ardhmes, të ndërtimit apo të krijimit të vizionit ti marr nga libri. Dhe fati im që kam pas mësues ose arsimtar shumë të mirë, qoftë me të bajraktarin në shkollën 4 klase ka qenë atë kohë Shqip, mandej kaluam në shkollën Vukaragjit, që tash quhet Elena Gjika, domethënë dhe kryerjen e fillores. Pastaj aty ja kam bërë një tradhti babait tim, kishte dëshirë që ta kryja një shkollë, ta rrija më shpejt një shkollë të mesme të ardhmëve, të punësimi, të një shkollë që ka qenë se babai im ka qenë minator në atëherë në minierën e Thëngjillit, edhe kishte dëshirë që atje kishte disa lidhje që unë më shpejt vi të puna. Natyrisht tradhtinë vetme që kam bërë babait tim ka qenë mos suksesi im në provimin pranues. I kam tërheq dokumentet shpejt, kam rapuar në shkollën normale dhe jam regjistruar në shkollën normale. Në shkollën normale kam qenë një ndër nxënësit më të mirë të shkollës normale. Normale 5 vjeçare kam kryer për 4 vjet. Kam pasur në brezdimin Bezir Pacollin, Jakub Krasniqin, shumë emra që kanë dalë nga ish normalja. Domethënë normale ka filluar ai gufimi im, sepse gjithë kohën e kaloja të lirë në bibliotekën e shkollës normale. Biblioteka e shkollës normale ka qenë bibliotekat më të pasura dhe qasja ime në leximin e librit ka qenë e jashtëzakonshme. Norm vjetore kam pas 100 tituj të lexoj, llogaritë parafërsisht 3 libra e gjysmë. Domethënë 3 ditë e gjysmë një libër që i binte rreth 100 tituj, ku përfshihen libra edhe 500 faqe, 600 faqe, po edhe libra për fëmijë, 60 faqe, 80 faqe. Dhe nga ajo kohë kryeveprat botërore kam lexuar me Luftën dhe Paqen, Ana Kareninën, Tragjedia amerikane, shumë libra të tjerë që për mua ka qenë rrëdhësyes shumë i madh. Ma vonë natyrisht më krijua mundësia që të studioj matematikën, e kam dashur shumë shkencat eksakte, edhe për fat timin, për të mashmangur gjithë jetën time, shpallet një konkurs në rilindja, shfryzova rastin, u pranova në punë te veprimtaria botuese, sepse rilindja ka qenë një ndërmarrje heterogjene, ka pas shtypshkratje në gazetën, revistat, etj, edhe veprimtarinë botuese, domethënë, edhe unë kam zënë punë në vitin 1973, kam ndërprer më njëherë studimet, sepse kisha nevojë familja që të kontribuaja, sepse jemi rrit 4 vëllezër dhe 4 motra, kështu që kishte nevojë krahas të ardhurave tepër modeste të babait tim si minator, që ta ndihmoja dhe familjen. Madje ngadalë në orientova letërsi s'kishte problem, sepse njihja letërsinë, kisha pasion në leximin. Në rilindje ngadalë ecën përpara, sepse ishin disa mundësi ta vizitoje çdo trev ku kishte shqiptar, t'i furnizoje bibliotekat e shkollave, bibliotekat e qyteteve, dhe nuk ka vend në hapësirën e ish Jugosllavisë ku ka qenë banuar me shqiptar që s'ka shkel këmba ime në përhapjen e librit në atë kohë, domethënë që nga Ulqini deri te Struga ose Ohri në Maqedoni. Domethënë kjo ka dhënë një përvojë tepër të madhe, të njoh njerëzit, të njoh kulturat, të njoh diversitetet, të njoh shpirtin e popullit, edhe kërkesat që kanë qoftë nxënësit, qoftë punuesit të ndryshëm, qoftë i gjithë spektri, domethënë i hapësirave urbane dhe ndërurbane.
Kështu që ka qenë kjo përvojë jashtëzakonisht e madhe. Shto këtu pastaj edhe pjesëmarrjen e për panajire, ku merrte pjesë rilindja atë botë, si panajiri i Brukselit, panajiri i Frankfurtit, panajiri i Beogradit, i Zagrebit, i Ljubljanës. Domethënë ka qenë një mundësi e madhe që të njihem edhe një formë tjetër, të shoh se si bota ecën me librin, se si krijon forma të ndryshme që libri të jetë sa më afër, sa më shpejt, edhe natyrisht lartësia e botimeve, përkthime të ndryshme letrare. Unë kam pas fatin e mirë që të shkoj edhe në Shqipëri në vitin 1979, në cilësinë e dërgimit të librave dhe të marrjes librave, eksport-importi, e kam parë Shqipërinë atyre viteve, edhe natyrisht edhe kjo është një përvojë tepër e madhe, për shkak se këtë rrezimin e ndërgjegjës kombëtare sigurisht që ka ndikuar shumë eksport-importi i librit nga Shqipëria i viteve 70, ka filluar diku me 68 me demonstratat të vitit 68, në atë kohë kam qenë shkollë normale edhe mbaj mend shumë mirë se si ka ndodhur ato veprime, pastaj edhe më vonë edhe të nishit që u ndërprend gjitha rrugët me Shqipërinë, dhe vetëm mundësi për të parë me botuesit dhe me librin e botuar në Shqipëri ishte panajiri i Frankfurtit. Ne shfrytëzonim rastin që në Frankfurt të takoheshim me kolegët tanë atje dhe të shihnim botimet e reja, letërsinë e përkthyrës sidomos, por edhe letërsinë origjinale që ne si letërsi kombëtare patjetër që duhet të kultivuar dhe duhet mbështetur dhe duhet përkrahur, domethënë duhet ndikuar shumë në afirmimin e saj. Edhe veprat që dilin më njëherë në Tiranë, ne do i kishim edhe në Kosovë, veprat madhore të Ismail Kadarezit, të Dragullit e kështu me radhë, pas përmendje autorë të tjerë. Dhe kjo ka dhënë një pasuni të madhe shpirtërore dhe gjithnjë këtë nektar të thirrur domethënë janë përpjekur që ta zbërthej ose ta përçoj tek punën që kam pas si mision në përhapjen e librit në rilindje. Natyrisht erdhën vitet shumë vështira, sidomos vitit 89-90, kur filloi apartheidi të ndodh në Kosovë. Natyrisht me mbylljen e televizionit dhe të rilindjes, duheshin iniciativa private, atë që krijonte mundësinë ligji dhe pa ta themeluar shtëpinë e parë botuese shqiptare, shtëpinë botuese Buzuku. A qëndrojmë edhe pak më detajisht për konceptin në folni juve për familjen e juaj? Ç'është ka qenë jeta në familjen? Po natyrisht përderisa kam kaluar një pjesë tjetës në fshat, kemi të bëjmë me familje patriarkale, ku shumë antarëshe, ku janë disa breza brenda familjes, domethënë gjysherit, të baba, axhallarët, dajët për shembull. Edhe familje madhe me fëmijë, se thash 4 vllazën, 4 motra, dhe natyrisht është një plotëni gjithmonë që je gjithmonë lëvizje, gjithmonë një lloj zhurmë me kuptimin pozitiv të fjalës, dhe kjo unë e shoh shumë të mirë këtë, sepse sot njeriu me këtë që sheh, që ka ndodhur në gjithë botën, ka probleme me vetminë. Në ato familje patriarkale që ka pas diçka të mirë, ka qenë pikërisht kjo që si ndjeje i vetmuar. Ke pas me çfarë ta plotësosh, domethënë jetën, edhe natyrisht krijon edhe divergjenca, krijon mos pajtime, krijon përplasje, sepse të mos harrojmë gjithmonë është lufta me brezin e ke rregullat janë strikte, një farë rregulla, mos them diktatura familjare, po brenda asaj natyrisht me ecje, me zhvillim, po them për fat mirë në familjen time është lexuar libri, ka qenë dritare hapur, zhvillimi. Sa fëmijë keni qenë? Sa fëmijë keni qenë? Unë 4 vllazër, 4 motra jemi gjallë, 2 nëna ime ka lind 10 fëmijë, 2 pas meje kanë vdek, sepse rrethanat kanë qenë tilla dhe si duket, ndoshta edhe ky ka qenë shkaku që diçka nuk po shkon në fshat, edhe babai mori familjen edhe u shpërngulëm në Prishtinë. Ne 4 vllazër dhe 4 motra jemi gjallë, punojmë shumica me çfarë na ofrohet mundësia. Unë pothuajse i vetmi nga merrem me veprimtarinë botuese, por është edhe një gjë e mirë që babai im djes pas
ishte vizionari i madh, me atë mundësi që kishte, me ato telashe që kishte, se si minator ai kishte probleme me shëndetin, i kishte mushkënit të nxjill, dhe ka vuajt shumë në pjesën e fundit të jetës, një 17 vjet ka vuajt shumë. Po jeta është e tillë, mirë po me atë gjendje ai ka arritur që 3 motra të diplomojnë fakultetin, dhe po ashtu edhe nga vëllezërit të 3 të diplomojnë, me atë rrugë modeste, domethënë ka qenë vizionar i madh, në atë konstelacion problemeve ka arritur që të ndihmoj, domethënë të ndihmoj zhvillimin. Edhe një gjë e tillë natyrisht nuk e kam imponuar as te fëmijët e mi, unë kam 6 fëmijë, 4 djemë, 2 vajza, e martuar në vitin më të vështirë që ka ndodhur ndonjëherë në Kosovë në ngjarjet e 1981-shit. Edhe nga të botë, më thonë, erdhën në jetë 4 djemë, 2 vajza, mburrem me atë se fëmija pa imponim kanë gjetë rrugën e tyre të ecjes përpara, merren me gjëra krejtësisht të librit të kulturës, po e mira është që 2 vajza që i kam janë shumë pa mbarura. Njëra ka kryer masterin para 2 vjetë në New York, tani është për doktorat. Atë e ka arritur me punë, me dije, me njohje perfekte të anglishtes, edhe me kontributin që ka dhënë në ndërmarrje që ka bërë vetë me një shoqat ku ka ndihmuar shumë komunitetin në Fushë Kosovë, komunitetet ju e dini si janë në Fushë Kosovë, madje është nderuar edhe me një çmim organizata e saj OEC-ja në Bashkimin Evropian, madje Komisioneri Evropian Stefan Füle i ka dorëzuar personalisht në një aktivitet krahas shoqatave si motra të Malit, të Serbisë, Maqedonisë, të Shqipërisë, Kosovës. Dhe detyra një prindi është të ndihmoj për aq sa mundet, por megjithatë po nisem nga fëmijët e mi, është një brez i cili ka vizionin e vet, i ka mundësitë e veta të zhvillimit. Kjo është gjë e mirë. Është gjë e mirë sepse nga një jetë apo nga një patriarkalitet, si të them, ose nga një shoqëri konvencionale është arritur që për një kohë shumë shpejt të ecim trendeve, domethënë, edhe këtë kam krijuar mundësia, domethënë pas 99-s, me ndihmën e faktorit ndërkombëtar, me mundësitë që janë hapur, me zhvillimet që kanë ndodhur, me kulmimin me pavarësinë, natyrisht kur jam i thari atyre përpjekjeve që njeriu kur nuk do të pres nga shteti, duhet vetë të jetë, iniciativa duhet të fillojë nga vetvetja. Edhe suksesi qoftë në fushën e botimeve, qoftë fushën familjare, qoftë fushën e angazhimit të fëmijëve, nuk është mbarë nga shteti, por është mbarë nga iniciativa, dhe nëse ti ke iniciativë, ke një vizion dhe mbështet atë vizion, je në gjendje të sakrifikosh për atë vizion, sigurisht që edhe suksesi nuk do të mungojë. Dhe këtu e shohun e të mirën. Mbase kjo është edhe nga përvoja, si ju thashe, familjes time, nga gjyshrit, jeta e vështire e babait tim, deri tek koha kur kem përjetuar apartheidin, kur largoheshim nga puna dhe ishte e detyrueshme që të merresh me diçka që ta plotësoje. Më shumë për çdo periudhën e, do të thonë, kur ju kanë larguar prej punës edhe para. Kisha ne fillimisht më thatë që na tregut për babën ka qenë minator. Nana ka pas barën? Nana është e çuditshme, gjitha nanat janë të mira, natyrisht, dhe kemi respektin të jashtëzakonshëm, por nana ime, përderisa ka pas 10 lindje, ka dashur një burr, është sakrifikuar për atë burr, ka rritur 8 fëmijë, ka kontribuar që ata fëmijë të jenë të suksesshëm, edhe ka qenë analfabete. Kjo është studia e saj, edhe ka qenë një nanë vizionare, një nanë që ka mbështet fëmijët e vet. Në kurs kam dëgjuar një fjalë të rëndë nga nëna, në depresion nga nëna për shembull. Edhe kjo është diçka shumë pozitive, sepse fundit gjitha nënat e tilla kanë qenë atë kohë, kanë përjetuar shumë. Nana ime, babai i kishte shumë të ngritur në kuptimin e ndërgjegjes e gjitha. Mirë po kishte edhe tjetër që ka mbet herët jetime dhe gjithmonë e plotësonte atë mungesën e saj, e plotësonte me sukseset e fëmijëve,
me angazhimin që fëmijët jenë të suksesshëm. Ne kemi detyrim shumë ndaj nanave. Ndoshta edhe kjo ka ndikuar që unë ta shkruaj një dramë për nanën Terezë, por në fakt e kam pas model nanën time. Titulli i dramës është Nana lutet për ne. Gjitha nanat luten për fëmijën e vet. Edhe unë e kam marrë si sinonim jetës dhe të punës nanës Terezë, një dramë që duhet ta them kam mbështet shumë Safetë Rrugova, sepse me kalimin në mshim të nanës Terezë në 1997, në 1998, një vjetorin, jenë përpjek që të bëjnë diçka më shumë për nanën Terezë, edhe lindi nevoja që të shkruhet edhe një dramë për nanën Terezë. Kushtet ka qenë shumë vështira, do të ndalesha pak edhe në periudhën 90-99, periudhë shumë e vështirë. Ne kemi pas largime masive nga puna, njerëzit iknin, shkonin jashtë, zbrazej Kosova, domethënë një diçka krejt rrethana të reja dhe këto rrethana duhej të gjendet njeriu ose me fjala fillimi i bombardimeve, largimi me dhunë nga shtëpitë, marshi deri në Vllace, kalimi një javë në Vllace, nuk dinin çfarë do të ndodh, po megjithatë ishte një kënaqësi se shpëtuam nga terrori dhe në Vllace një javë ditë nuk dinim as çfarë do të ndodh fati ynë. Kalojmë edhe aty zoti Zeneli, po më duk shumë interesant, po kam qejf me qëndruan dhe te kjo pjesë më duk shumë interesant tregimet e gjyshërve që i përmendet, që i rrit me tregimet e gjyshërve. Po më duket tepër interesant nëse mundeni na tregun më detajisht. Po, kjo çështja është populli shqiptar është shumë interesant derisa u është pamundsuar shkolla, u është pamundsuar shkrim leximi, është pamundsuar disa mundësi tjera që kanë pas shtetet për rreth. Mos harrojmë edhe fermanet apo urdhresat e perandorisë osmane që s'kan lejuar shkollat shqipe. Edhe nga 1912 që i kaloi Kosova një territori krejt tjetër padrejtësisht, kanë ndikuar që të krijohet domethënë një gjendje çuditërisht e papërballueshme, po ja që populli arrin ta tejkaloj këtë. Edhe gjithë filozofinë e jetës, gjithë si të them interpretimin e çfarë po ndodhte duke u apërquar gjeneratave të reja ishte nëpërmes filozofisë të rrëfimeve që i kishim nga gjyshërit. Edhe natyrisht është në popujt e rrallë, populli shqiptar që ka arritur, se unë bie fjala fillet e letërsisë botnore që i kemi nga Iliada Odiseja, unë i kam dëgjuar nëpërmes rrëfimeve të gjyshit, edhe pse ai ka qenë nga babai, ka qenë analfabet, ndërsa nga nana thash kishte formim shkollor, edhe njihte edhe filozofi, njihte edhe shkrim leximin, kishte natyrisht alfabetin atëhershëm osman, jo arab, osman. Edhe kishte bibliotekën shumë pasur me literaturë dhe mirë po ajo periudhë ishte e vështirë, mos harrojmë është periudha e Aleksandar Rankovićit. Edhe ai hezitonte që t'i thoshte gjitha gjëra troq sepse survejoje dhe mund të shkonte koka si thuhet. Unë habitem se si kanë arritur që atë periudhë tepër të vështirë të apartheidit që ekzistonte, që të kalohej dhe nëpërmes rrëfimeve, nëpërmes filozofisë, nëpërmes metaforave, figuracione të arrinte që tregonte që duhet punuar natë, që ta largonim djallin nga shtëpia, sepse nuk është vetëm në aspektin fetar djalli, filozofia fetare shumë lidhet me filozofinë pragmatike. Edhe në këtë drejtim ne arrinim që t'i kapnim këto momente. Çfarë figurash letrare, çfarë metafora? Po se si largohet djalli, si duhet luftuar djalli, se si duhet patur mençuri të largimit djallit të keqes, për ta luftuar të keqen, për ta parë të keqen. Edhe domethënë këto nëpërmes rrëfimeve dhe prallave që janë çuditërisht ose i sajonin ose barteshin brez pas brezi. Edhe si duket edhe kjo ka ndikuar që të zhvillohet imagjinata, të orientohem nga letërsia, të shkruaj tregime, të shkruaj poezi, unë kam arritur që edhe çfarë mbanin mend ndonjë prej atyre prallave? Po pralla për shembull mitin e Odiseut, Ciklopit, unë kam nga gjyshi, kam qenë
Asi kam pas 7 vjeç kur I kam mësuar këto njeriu me një sy, se si shkon natën e gjithë ato, domethënë rrëfimi I Odiseut kam dëgjuar nga gjyshi për herë të parë kur kam lexuar Iliadën më vonë, habitesha se si gjithë ato thërmia të Iliadës Odiseut. Kjo tregon një gjë shumë interesante, sepse tash edhe në aspektin e shkencor tregon që fillet ne kemi pas nga një kulturë shumë e zhvilluar, cilën pastaj me dyndjet e mëdha, me sulmet e mëdha, me pushtimet e mëdha, me luftrat e mëdha, është shkatëruar edhe, mos harrojmë, ka pas periudha të epidemive, ka pas periudha tërmeteve, ka pas periudha që është shkatëruar një qytetërim, edhe gjithçka e filozofisë është bartur gojë pas goje, gjenerat pas gjenerate. Kështu që thërmiat e gjithë krijimtarisë të antikitetit, të letërsisë greko-latine, për shembull, thërmiat e tyre I kam dëgjuar nga rrëfimet e gjyshit edhe të dëgjyshurve, domethënë. Edhe natyrisht edhe të odave që ka qenë një filozofi krejt, sepse ndodhte për raste të ndryshme edhe nga qyteti shkonin në fshat kur kishte ndonjë dasëm, kur kishte ndonjë rast I veçantë, edhe ka qenë ai rregulli I odës, dëgjohej njeriu I mençur të rrëfimit e këtij, përvojat e këtij, edhe ne si fëmijë rrinim aty në një kanë dikur pas dere dhe ishim krenar që na krijoi mundësia të dëgjonim gjithat mençuri që shprehej, domethënë faktikisht ishin ato universitetet në atë kohë odat. Ju e dini Anton Qeta ka bërë mbledhjen e folklorit Drënicës dhe po ta studiosh mirë, është një filozofi e jashtëzakonshme, me fjalë të urta, me kashelashët, ne për shembull në netet kur atëherë s'kishte drita elektrike, nata fillon të herët, si të kalosh natën, në errësirë tregoheshin kashelash të ndryshme, lojra të ndryshme, rrëfime të ndryshme, domethënë gjëza. Ishte një botë që duhet ta plotësoj vakumin, domethënë ta plotësoj kohën. Sot me Facebook ato I të kalojmë, domethënë të jenë gjendje këtë botën brenda 5 minutave ta kalosh. Atëherë jeta ka qenë më ngadalshme, po edhe në atë ngadalësim ka pas plotni, domethënë ka pas e plotësoje jetën me këto rrëfime, me këto ngjarje, me këto zhvillim të fantazisë. Kështu që unë kam pas fatin që të jem në familje që ka qenë një zhvillim I tillë I hovshëm, I madh, I krijimtarisë dhe I rrëfimtarisë së gjeniut popullit që thuhet, edhe nga kjo si duket edhe ka marrë edhe frymëzimet që në punë të duhet të jesh patjetër I suksesshëm edhe ta kërkojsh suksesin, ta gjurmosh, të ecësh pas suksesit, ose të bësh diçka të vlefshme për popullin tënd, fillimisht për familjen, për rrethin dhe për popullin. Dhe natyrisht për shembull ku mbaj mend nga shkolla normale, edhe nga shkolla fillore letrare, hartimet e mira, rrethimet e bukura. Edhe aty e sheh kur kontrollon arsimtari dhe habitet me atë që ke shkruar, domethënë edhe vjen arsimtari thotë kush është filani këtu pse? Thotë po ke një hartim shumë I mirë, ke sa ju do fjali, do bukur, pa ishte rezultati I një përvoje të gjyshërve, një përvoje të fshatit, një përvoje të qytetit kur vija e shihja. Dhe ato përshkrimet bie fjala kur rënohej në emër gjoja të ndërtimit të resë, rënohej e vjetra që ishin gjëra shumë të bukura, ishin artizanatet Prishtina ka pas të jashtëzakonshme në viteve 50 nga periudhën. 1956 për shembull, 5 vjet para se ndërtohej për shembull përmendoria që është kjo Trekanshi që quhet. Në fshat keni jetuar në bashkësi, në Prishtina keni lëvizë gjithë familja në bashkësi. Po. Natyrisht ardhen në Prishtinë fillimisht ka qenë në një dhomë qira, ishin të vegjël, isha domethënë unë dhe motra ime më e madhe, unë jam më I madhi për të tjerë djemve, edhe vajza pastaj më vonë që lindën, domethënë isha fëmia I dytë në familje, dhe kur erdhëm në Prishtinë ishte një dhomë vogël, e mbaj mend si sot, diku atje bie kurudh, dhe në 5-6 muaj kem qëndruar në shtëpi, ka pas disa probleme te Kuçiraxhiu, ka ndodhur një vjedhje aty, ne ishim në fshat për një ceremoni, diçka një darsëm ose diçka, edhe vinë policia në fshat, kërkojnë që ka ndodhur, unë jam lemerit si fëmijë, domethënë kam qenë shumë I vogël në atë kohë, 5-6 vjeç, dhe jam të merruar nga policia. Edhe sot e kam pikpyetja, kanë ardhur ata për shkak të vjedhjes që ka ndodhur në atë shtëpi, a kanë ardhur për shkak të aksionit të armëve,
sepse nuk donin të na friksonin prindërit për shkak të problemeve politike që ekzistonin në atë kohë. Dhe mos harrojmë, unë po e përmend një diçka shumë interesante, kam theksuar edhe në fillim, ardha ime në Prishtinë në atë moshë, flitej shumë edhe turqisht, ajo ishte një lloj, ishte, si them, një lloj zhargoni, edhe krejt qëllimi ka qenë të humbet identiteti shqiptar, ka qenë lojë e pushtetit. Edhe kam pas një lidhje me një familje, hala e babait tim, motra e gjyshit, ka qenë në Prishtinë, ka jetuar atë botë, edhe djemta ajo kishte shumë vizionar, ishin tapet UDB-s, edhe në vitin 1962 janë larguar nga Kosova, kanë shkuar në Turqi. Edhe në vitin 1962 kam ditur të komunikoj turqisht pak a shumë, sepse më interesonte lagja, çfarë flitshin, besa edhe na shanin neve që vinim nga fshati, na përbuznin nga pak, nuk trajtoheshim si duhet, edhe duhej të përballuar dhe vetëm një mundësi është me kulturë, me lexim, me elegancë, të kalojmë ato manire që ekziston, domethënë që kishte krijuar familjet konvencionale këtu në qytetin e Prishtinës. Po, nuk shkoj shumë kohë dhe ndroj e tëra, shumë shkoj ndroj e tëra. Në Prishtinë mandej si familje nukleare, vetëm jo dhe prindrit? Vetëm familja thjesht domethënë prindërve të mi. Edhe mandej kem kalu, kem lëviz, nga një lagje në lagje, me fjala deri tash janë ndruar 5 shtëpi, edhe çuditërisht vuaj nga një mungesë e shokëve të feminisë, sepse nëse i rën 5 lagje të ndryshme, këtë ndryshme, edhe tamam të krijon një shoqëri, kalon lagje këtë tjetër, ajo shoqëria mbetet. Cila ishte ajo lagja e parë? Lagja e parë ka qenë bëhej kurudh, aty ishte kolonia e re quhej atëherën, ka pas pak shtëpi atje, bëhej kurudh, edhe çfarë lagje ka qenë kjo? Lagja e të ardhurve, kolonia e re quhej. Bile habiteshim, quheshin edhe me terma serbisht Nova Kolonia, kolonia e re. Të më thënë ishte mihe kurudh atje, mi urën që shkohet për Pudujev atje, ka pas pak shtëpi janë. Edhe pastaj te shkolla fillore me të Bajraktari, ka qenë e treta në fakt, pastaj tek tregu i perimeve që quhet një periudhë 9 vjeçare, prej aty tash ku jem. Jo, te tregu i ri, te tregu i perimeve, i tregu këtu në tregu kryesor që është i Prishtinës, te televizioni. Më thonë, unë e mbaj men atë pjesë këtë ndryshe, ka qenë edhe disa pjesë të televizionit që jo vetëm të qendra televizionit, por edhe në pjesën tjetër e mbaj men edhe një treg ka qenë aty, një hapësirë këtë e tregut. Këtë ndryshe ka qenë ai tregu i organizuar, po flas gjithmonë për vitet 1957, 8, 60 fjala. Edhe në atë pjesë më vonë ka qenë edhe stacioni i autobusëve, pikrisht ku është ajo pjesa e tregut mes televizionit edhe tregut, ka qenë stacion. Ka qenë dikun prej 6, 7, 8 deri dikun 7, 8, po. Në cilat lagje vendoset mandej? Mandej tas ligje tash ku jem sot. Të më thonë një lagje këtë e re, tas ligja s'ka pas asnjë shtëpi ku shkonim shkollën normale, bile kishim frikë natën të kalonim mandej, se ishte shkretin, s'kishte asgjë. Ajo pjesë. Tregon për këtë lëvizje në për qytet, ju pas ka ra me përjetu... Po, kjo tregon, po them, më kalon pak komplekse, sepse mungesa e shokëve të feminisë është e çuditshme, domethënë, edhe po unë këtë kam plotësuar, si ju thash më herët, me librin. Libri është mi ka plotësuar gjitha mungesat e shoqërisë, mungesat e sepse njeriu ka gjithmonë mungesa, ka mungesa dhe materiale, ka dhe mungesa ndryshme. Të mos zgjerohem, domethënë, në filozofinë e një fëmije, cili është pak a shumë me kërkesa, ose nuk është e lehtë jesh biri një minatori dhe të përballesh me diferencat e mëdha, qoftë të zhvillimit ose të prejardhjes ose ku ta diun. Edhe e ka plotësuar këtë me librin. Me jetën e personazheve të librave unë bashkëtoja, domethënë, dhe ndjeha mirë me një personazh të New Yorkut, me një personazh të Amerikës, një personazh të Australisë, me Robinson Crusoe, i vetmuar atje ku ka jetuar dhe ka plotësuar jetën, domethënë. Kam lexuar atë kohë shumë libra
edhe të udhëpërshkrimeve, të aventurave, të lëvizjeve në përdetra. Domethënë jetën e detit e kam mësuar nga librat dhe e kënaqesha me librat si Ishulli Koralev ose kanë qenë disa librat një udhëpërshkruesi hungarez, një Tibor Sekel, deri aventurat në Amazoni i kam lexuar nga atë botën e indianëve, e njerëzve që kanë fisëve të ndryshme që jetojnë në ato gjunglat e Amazonës. Domethënë si fëmijë 10-12 vjeç i kam përjetuar ato gjëra dhe ishte diçka jashtëzakonshme. E sheh botën domethënë shumë më shpejt se si sot që janë rrjetet sociale, për shembull, ne kishim ata libra ose një titulli shumë interesant ku nuk kam rrit qytetnimi, për shembull, pikërisht i këtij Tibor Sekelit, një aventurier shumë interesant, ose Kontiki i Tur Hayerdala, i ka qenë një aventurier që ka bërë pamundurat në oqeane, të shikoja ka pas mundësi njeriu me një anije të drurit të shkoj nga një kontinent në kontinentin tjetër. Janë gjëra të cilat e kam plotësuar veten me këto aventura në moshën shumë të re. Dhe jam ndje shumë mirë, jam ndje komode, kam plotësuar atë që mungante, kam plotësuar mungesën e shokëve, mungesën e një paraje që ka dëshirë njeriu ta shohë, ose pastaj edhe një botë tjetër është kërkesa shumë e madhe ose dëshira shumë e madhe jonë që të shohim film. Atëhere në bëhej tollovi e madhe këto kinematë që kem pas. Domethënë Kinema Rinia, Kinema Vllaznimi dhe Kinema Armatës Popullore, APJ që quhej. Kinemaja Vllaznimi ka qenë të APJ-ja. Po, që është sot. Kinema Rinia është këtu përballë këtu. Po te përballë Qafës, po. Ndërsa APJ ku ishte UNMIK-u. Edhe tash më duket e kanë rihapur, në rastisht qellova ditë kur pash disa njerëz aty dhe mirë, e mbaj mend shumë mirë dhe atë kinema, dhe mbashën nga një herë na çonin edhe koncerte të ndryshme frymore, të instrumenteve, dhe shfaqje ndryshme teatrale, dhe e kam ndjek edhe si fëmijë teatrin, kam dashur shumë teatrin. Po shfaqeshin filmat faktikisht farë krimet më të mira, domethënë botërore vinin. Në atë kohë ka qenë interesante ato aventurat e indianëve, Vinetu për shembull ka qenë. Vinetun le që kemi përcjellë në film, po ka qenë edhe një adaptim teatral. Po mbaj mend edhe një diçka shumë interesante të asaj periudhe. Për fjala kur kam kalu një ditë qytetit dhe kam pa një reklam shfaqet Tartufi në vitin 1963, kam qenë 11 vjeç atëherë. Kam ble biletën, kam shkuar kam pa shfaqjen dhe më ka interesu. Domethënë Tartufi Molierit, shekulli 17, mesi shekulli 17, ato flokët e gjata të atyre, domethënë borgjezisë, ta themi kështu, aristokracisë franceze, dhe për mua ishte një botë krejt e re, shumë interesante. Ndoshta edhe është periudha dhe Beatlesave, dhe unë kam kriju një farë lloj adhurimi ndaj flokëve të gjata dhe nga ajo kohë i kam flokë të gjata.